Në emër të Allahut fillojmë, prej tij ndejmë falë dhe zemë kërkojmë. Për shëndetët lëvdatat Muhamedit alayhi salatu vesselam ja dërgojmë familjes e tij, shokëve të tij dhe të gjithë që ecin rrugës së tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Fetaria e bashkëshortëve a ndikon në lidhjen bashkëshortore apo nuk ndikon? Thën ndryshe, nëse bashkëshortët janë fetar, a do të thotë që lidhja e tyre është më e lidhja e tyre bashkëtorë është më e qëndrueshme dhe më stabile apo nuk çon pesh as pak fetaria e bashkëtorëve. Tash do të shohim se sa ka ndikim një element i tillë. Fillimisht para se të ta përmendim lidhjen bashkëtorë në mënyrë të përgjithshme jetën njerëzore, Allahu i lartësuar e zbriti shpallën e tij hyjnore që ta organizojë në mënyrën më të mirë. Ashtu sikurse e bëri i bëri kushte njeriu të jetoj jetën në mënyrën më të mirë me të gjitha kushtet e nevojshme që i duhen, ashtu Allahu i lartësuar edhe mësimet e tij hyjnore për njerëzit i bërin këtë formë që njerëzit ta jetojnë jetën në mënyrën më të mirë dhe nuk ka stil më të mirë, as nuk ka formë më të mirë të zhvillimit të raporteve dhe lidhjeve ndër njerëzore sesa rregullat hyjnore të cilat i zbriti Allahu i lartësuar. Këtë e kemi përmendur në më tepër se në në një emision, mirë po, e, më thonë, po e potencojnë për shkak të rëndësis që e ka, se njerëzit sa më tepër që i përmbohen regullove të fejs, sa më tepër që i përmbohen mësimi vëhjnure, aqë më të dobishëm do t'jen, aqë më të këndshëm dhe më, më pak probleme do t'i s'jellin vetës, po do t'i s'jellin edhe tjerve. Sepse pa probleme jeta nuk është, pa të lëshë jeta nuk është, mirë po dallon kur një jetë karakt... një jeta një shoqërie karakterizohet me vetëm me probleme dhe një shoqëri tjetër ku problemet në atë shoqëri janë të rralla ose spontante. Mirë, në mënyrë të përgjithshme Allahu i lartësuar e ka zbritur këtë fe që njerëzit të lumturoj. Mirë, po, kur themi të lumturoj, e kemi për qëllim lumturinë e kësaj bote. Lumturinë që i përshtatet kushteve të, të kësaj bote dhe kësaj jete, domthonë nuk ka lumturi absolute. Ose kur themi që feja ose mësimet fetare e bojnë njërin të lumtur, nuk do të thotë që ai nuk ka më mërzit kurr, as nuk ka më hidhru kurr, as nuk ka më pas probleme me njerëz kurr. Jo, ja, absolutisht. Para sepse jemi në një jetë të kësaj bote ku është jeta e provave dhe jetë e provimit në mënyrë të përgjithshme. Mirë po, me më mësime hynore, me më mësime të Allahu të lartësuar, e, i zvoglojmë problemet, i zvoglojmë të lashtet dhe kalojmë në që shështë miri me, që, që mundet me kalu njeri ju në këtë botë. <tuhim> në mënyrë të përgjithme, Allahu i lërësuar thotë, me në amilë salihan, min dhe kerin au unëthe, wa hua mu'minun fele nuhi jenë në hu hajatën të gjithë. Thotë Allah i lërësuar, ai i cili ve pranë punë të, pran, pun të mira, qoftë moshkull, qoftë femër. Duke qenë besimtar, o duke besuar drejt Allahun e lartësuar, duke njësuar atë, do t'i bëjmë ati të jetoj jetë të mirë. Êshtë interesant që Allahu i lartësuar, po e kushtëzën jetën e mirë, edhe jetën e lumëtur, me të vepruarit mirë dhe duke qenë besimtar. Që në mënyrë të përgjithshme, sa ma vej për mirë që është njeri jo, besimtari, dhe sa më besimtar që është dhe sa më tepër që i përkushtohet mësimeve të Allahut të lartësuar dhe vepron me tu, aq më mirë do ta kalojë jetën. Kështu Allahu po tregon. Edhe Allahu i lartësuar e, nuk ka mundësi me thon të pavërteta. Dhe asnjëherë nuk e kemi provuar gënjeshtrën ose pasaktësinë nga Allahu i lartësuar. Atë që e Allahu, ka thon Allahu e ka realizuar premtimin që e ka dhënë Allahu qoftë për këtë botë, qoftë për botën tjetër, për këtë botë e ka realizuar dhe po e realizon, ndërsa për botën tjetër gjithashtu do ta realizon. Dhe është garancë për Allahut se vepra e mirë duke qenë besimtar i mundson njeriu një jetë të mirë, një jetë të këndshme. Pra veprat e mia, von sa so më besimtar, sa so më fetar, sa so më tepër që punojmë punë të mira dhe sa so më tepër që i largojmë punë të këqija, aq më të mirë dhe aq shumë komode do ta kemi jetën për vete dhe jetën me të tjerë. <clears throat> Kur jemi këtu te fjolla, do ti do ti bëjmë jetë të mirë, i thot Allah, që i garanton ati që po që besimtarët që veprojnë be punë të mira, do ti garantojmë, do ti sigurojmë jetë të mirë. Në këtë botë po dhe në botën tjetër, ë dietarët e kanë përmend i kanë përmend disa opsione. Për tyre për shembull thënë se Allahu do ti çojë risk, halal, furnizim halal, furnizim të ndershëm e, që është halal dhe është i lejuar me të cilin as nuk bën gjuna e me të cilin e përfiton dhe i sheh hajër shumë dhe ka bereqet në të edhe nuk do të llogaritet në ditën e gjykimit për të. Disa të tjerë ka thonë është për qëllim ajo bindja e brendshme e shpirtërore që Allahu ja dërgon ja ja çon dikujna dhe është i kënaqur me ato që ja ka thonë Allahu i lartësuar. Do të thotë është i bindur, nuk është në, në, stres, nuk është në presjone, nuk është në siklet pse? Sepse i është nënshtruar Allahu dhe është i bindur me saktimin e Allahut. Disa të tjerë kanë thënë Allahu i lartësuar ja lehtëson rrugën për nënshtrim ndaj tij. Domthoni i bën jetë mirë e nënshtron, e përudh, e bën që të jetë i nënshtruar duke i kryer obligimin dhe Allah dhe, duke u larguar nga dalesat. Disa të tjerë thënë është për qëllim një mëturia, Allah do t'i sjellë një mëturi, mirë po e përmendëm një brenda kornizave të kësoj bote, sepse një absolute, edhe hareja absolute, e cila nuk ka asnjë mangësi do të është për botën tjetër. Ndërsa në këtë botë lumturia edhe e kënaësia e kësaj bote është për qëllim e brana sozave të jetës që bëhet në këtë botë e që jemi jetë e sprovës. Do të man, këtë botë jemi një jetë, jetën e sprovës. Të gjithashtu e kanë përmend prej pre, pre, op opsioneve që Allah i lartësuar e ka për qëllim e, me jetë të, të të bukur dhe të këndshme këtu në këtë jetë, është për qëllim sa Allahu do t'i jep atij sigurinë vetë, e do të kënaqet me Allahu saqë do ta ndi veten i panevojshëm për njerëz. O nuk i nënshtrohet më njerëzve. ë po të gjitha këto nuk po jashtohen nga ky premtimi i Allahut lartë. Do thot jeta e bukur, jeta e mirë të cilën po e premton Allahu për besimtarin, mundot me i përfshi të gjitha këto që i përmendëm pa fije problemi. Domethënë, me të vërtet një jetë të mirë, qoftë jetë shpirtërore, qoftë jetë materiale, financiare, do risk të balshëm dhe halal, qoftë edhe në nështrim dhe Allahu të lartësuar, po qoftë edhe lidhje të këndshme, lidhje të ambla me njerësit. Do kjo është e jetë e bukur që e argumentan, që e garanton Allahu të lartësuar. Pasaj në një ajet tjetër Allahu të lartësuar, thotë, o men aqra dhikri, fe inda lehu me ishet në donke, e kundër të asoj që e thamë maherët, i cili ja këthen shpinën u zimit do të thonë nuk është besimtar si duhet dhe nuk punon vepra të mira, punon vepra të liga, do të ketë jetë të vështirë. Do të vë thonë premtimi i parë çdo besimtar, femër dhe mashkull, që vepron punë të mira do të ketë jetë mirë do të i bëjmë jetë të mirë, jetë të këndshme. Ndërsa a i cili ja këthen u e shpinën u dhëzimit tem, do të këtë jetë të dhe jetë të mundemshme. Do të thënë, e, e, si kurse Allah i lartësuar, po do rezultati i kondërt me atë premtimin e parë është se, mos realizimi këtyre dyja do të thonë nëse s'është besimtar i mirë fillt njeriu ose nëse vepran punë të liga dhe nuk vepran punë të mira, atëherë do të ketë jetë të vështirë dhe jetë të mundëshme. Kjo është në mënyrë të përgjithshme, të ndëruar vëllezër dhe motra, do të thotë në këtë formë Allahu i lartësuar do t'ia ja bëjë jetën njeriu varësisht se si e zhvillon lidhjen e tij njeriu me Allahun e lartësuar. Sa më i nënshtruam ndaj tij, sa ma vej për mirë në këtë bot, Allahu do t'ja bëj jetën më të këmshme dhe më të mirë. Mirë po, sa ma pak i nështruar, sa ma pak i bindur, sa ma e do t'lidhja e njeriut me Allahun, aqë më e vështirë do të jetë jeta aq më e sikletshme dhe aq e mundëmshme në mënyrë të përgjithshme. Mirë, po pjesë e kësaj jete është edhe lidhja bashkëshortore. ë edhe lidhjet e e çiftave bashkëshortore mes vetëve që gjithashtu hyjnë këtu pa fije, pa fije problemi. <clears throat> është interesant se Allahu i lartësuar gjithashtu e ndër dhe veprat e mira me jetë të mirë bashkëshortore. Edhe pse jeta bashkëshortore është pjesë e jetës së përgjithshme që vet. Mirë po Allahu i lartësuar e e ndon dhe e përmend veçmas e për shkak të rëndësisë që e ka dhe gjithashtu jep sinjal se veprat e mira edhe në nshtrimi Ndaj Allahut të lartësuar ban që besimtari me i pas punë mirë edhe me bashkëshortën e vet ose besimtaria me bashkëshortin e saj. Do jani çfarë thot Allahu i lartësuar. Fat hafizu ala salawati was salati al wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku i që ta falni namaz, ti falni namazet e posaçërisht namazin e mesëm, këtu është për qëllim thën dietarët namazi i kindis, domon namazi e drekës edhe mes akşamit. Dhe të jeni të bindur dhe të përkul të, të porulur ndaj Allahut të Lartësuar. Mirë, çfarë lidhje ka ky ajet që e lexuam ne me lidhje të bashkërtore ose jetën bashkërtore? Ësht interesant që ky ajet nuk lidhet direkt. Mirë, po pozita e këti ajeti në Kur'an ndërlidhet me ato që po dojmë që po dojmë në na me ndërlidh. Ajo është se Allahu i Lartësuar në surën Bakare, kapitullin e dytë Kur'anit, dikon ka fundi i, i, i kësoj kapitule flet për regullat e divorcit e fillimisht për mos pajtimet që mundin mundën me ndodh mes bashkëshortëve. ë pastaj Allahu i lartësuar e i nxit e nxit njerëzit që le mirë që të ndërhyjnë mes tyre dhe ë të japin mundin e tyre që me jafru dy dy bashkëshort dy bashkëshortët që mos mundo njëri nga tjetri. Dhe vazhdon pastaj Allahu me rregullat e divorcit, se si të divorcohet mirë. Duke folur Allahu i lartësuar për divorcin, na vjen kjo ajet dhe faleni namazin rregullisht, sidomos namazin e mesut mirë. Pas këtij ajeti, prap Allahu i lartësuar vazhdon me rregullat e divorcit. Të më thonë, si kur thënë djetarët, si kur Allahu po dënë me të regu, se këtë ajet, ashtu si kur se e kemi fut në mes të ajeteve, e, që flasin për divorcin, edhe shkatrimin e lidhjes bashkëshortore, vepra, puna e mirë, i badeti që është përmenu këtë ajet, futene në jetën bashkëshortore, që të arruani atë dhe të mos të mos shka përderet edhe të mos shka putet. Të të falja namazit regulesht. Edhe kujdesi për namazin, e, ashtu si duhet, është element shumë i rëndësishëm, është faktor kyç në ruajtjen e lidhjes bashkëtorë edhe e ruajtjen e kësaj lidhje nga divorci dhe shkatërimi, sepse pikërisht këtu është urtësia që Allahu i Lartësuar ka vendosur që kët ajet që flet për namazin, kryen e tij rregullisht dhe kryen e tij me përpikëri pikëri në nshtrëshmërinë ndaj Allahut të Lartësuar, pikërisht në mes të ajeteve që flasin për divorcin, kjo nën kupton se falja e namazit në mënyrë të rregullt, në mënyrë të mirë e ruan këtë lidhje bashkëshortore, e, e mbon stabil dhe e bën imune në ndaj ndarjes divorcit dhe shkatërimit të saj. Mirë, dikush mundet me thonë se edhe njerëzit fetar, edhe atyri në dodhin probleme. Edhe ata kanë dori, ata kanë divorcë, ata kanë mos marveshje. Dysa që i dime dhe ka tjera që nuk i dime, edhe është e vërtetë edhe kjo. Se edhe fetarve ju në problemet. Do të thot, edhe ata që falen, edhe ata që janë të në nështrum dhe Allah dhe i ruhen gjënohave, edhe ata kanë probleme. Mirë për problemet e tyri janë më të vogla, edhe më të pakta. Kjo e para, do më thonë, e, këtë po e thamë në bas të hulumtimeve që, që janë bërë. E, e para, e dyta, mund tjenë këta njerës të cëllet fetarin e tyre nuk e kanë regullë. Sepse Allahu i lartësuar, dhe gjënë e mirë, nuk po thotë kryinë e namazin. Do më kryinë namazin edhe të jo, po të falen namazin dhe tjeni të kujdeshëm dhe i namazit. Do më thonë, nëse falet namazin shka kërkuar Allahu me përkushtim, me vëmendje, me zemër, duke e ditur se je du, du, du duke dalë para Allahut të lartësuar. Dhe po qëndron para ti, pa tjetër se ka me ndiku namaz, pa tjetër se ka me lonë shpirtin e këti personi. Edhe pas namazit, këj ka mendi ndi vetën se ishte në gostit e Allahut. Po bisedon të me Allahut të lartësuar. E ta është një njëri të cilit Allahu ja ka mundësu me, me bisedu me te edhe me qenë në gostitina, ma nuk i ta kënë që kënë njëri me qenë arrogant, ky njeri me qen e, i keq me bova i prat liga nuk i takon mirë po kush e bën këto këto e bën ai cili? i cili i nini adhurimet i ndin me shpirt edhe i përjeton atë kryesisht namazin do të thonë që është adhurimi adhurimi kryesor e ka mundësi që disa njerëz kanë fetari mirë po në fetarin e tyre ka defekte ka probleme ka probleme të cilat duhet të riparohen edhe për ata ndodhin edhe probleme. Dëgjon se çfarë vepronin edhe qëfar thonin njerëzit e menqon dhe e, njerëzit e bekuar të hershëm. Kur ju ndodhë të ndonjë problem, kur se, ndë, kur se dëgjën të kafshë, logareti, sepse mjeti i transportit në ku ka qenë kafsha, ose devja, ose gomori se koli, ose kur ndodhë të ndonin nga të res, ose e, fjallosje me gruën, ose fmit kur në, të regoheshin të badëgjuashem dhe i ti, e qatë shartën me njëherë shkon të mendja, ku kam bo gjunohe? Sepse kjo sielje, jo e mirë e tyre nda i meje, është për shkak gjunohe që i kam bojnë. Sepse nuk jam korekt me Allahun e lartësuar. Nuk jam mirë me Allahun, para ta edhe po më këto gjëra. Dhe më thonë, ku është defekti? Defekti është të na. Që ata e kanë pas regull, që kanë jetu me te, se sa ma pak gjunohe, aqë ma të butë, dhe aqë ma të mirë, do t'je njerëzit me sielet e tyre të që kemi për rrethë dhe sa so ma, e, ma pa korekt që, që pa ka që silim ndaj Allahut, sa so, e, ma largë Allahut të lartësuar, pas taj Allahut i bën që njerëzit që janë për rrethneve të silën vrasht, të silën jo mirë dhe e, të mos e, gjejmë gjutë për bashkët me ta. Kështu e e kuptonin, kështu e jetonin, me këtë regull jetonin atë. E kështu që edhe, edhe besimtari duhet ta ketë parasysh këtë. Nuk ndonë ndonjë fjalë ose nuk ndonë ndonjë problem qoftë me gruën, qoftë me fëmijët, qoftë me fëmijët, vetëm se e, arsyja është te vetja e jonë. Sepse na nuk jemi korrekt me Allah, na nuk kemi qenë mirë me Allah. Kemi hadh, hidhru diçka Allah e lartësuar, kemi lanë mongu diçka, kemi vepru diçka të cilën nuk e donë Allah e lartësuar, ose kemi lanë diçka të cilën e, e donë Allah shumë, dërsa na nuk e kemi krya të edhe para të tashi na, na hakmirët neve. Kështë që duhet e, të adim, dhe ta jetojmë këtë rregull se sa më afër me Allahun, sa më të nështruar ndaj Tij, më të butë dhe më të këndshëm edhe njerëzit dhe sjelljet e tyre, e, të gjithë atyre që i kemi për rreth, e, këtu më të afër është gruaja, fëmijët, prindrit, fëmijët e kështu me radhë. <clears throat> Pastaj kur jemi te fetaria, ndodh që burri më qenë më fetar se sa gruaja. Ose e kundërta, gruaja më qenë më fetar se burri edhe më smu përpull për, për shkak të fetarisë. Një Njëri është shumë i kujdesshëm, rrugët për gjinohave, ai tjetri se ka dër gjunohat. Të më thon i rruhet nejave në të cilat i bëhet gjuna Allahut, ndërsa tjetri si rruhet. Ai tjetri e ruan gjuhën dhe është i kujdesshëm në fjalë, ky tjetri nuk është i kujdesshëm. Ai tjet, do të thon gruaja nëse është fetare mbulohet kthi si pëlqen bolesa. Do të thon ndodhin edhe, edhe këto, probleme. Mirpo, nëse burri është fetar, ose është më fetar se gruaja. Atëherë fetaria e tij duhet mu tregu në sjelljen e butë dhe të këndshme të tij me gruan, edhe kur e kundërshton, edhe kur nuk e dëgjon. Sepse feja ose praktikimi i fesë neve duhet të na zbusë, neve duhet të na bëjë më të këndshëm, neve duhet të na bëjë më të mirë dhe më të butë. Pastaj ne duhet njerëzit ju tregojmë se feja ja më kanë të më thonë, të nuk ka ndryshuar. Domethënë ti nuk po sillesh korrekt ndaj meje për shkak të mungesës së fetarisë që Mirë, po unë që jam afetar, ja, korrektësia ime. Ja sa so bot, ja sa so këndshëm, ja sa so po mundura me të arsye E kështu që burrit duhet ta ketë këtë parasysh dhe me fetarin që të ti që e ka dhe që është fetar është i nështuar ndaj në Allahut të lartësuar, kët ta bort përmes praktikës sjelljes së si mirë, fjalëve të buta të këndshme te gruaja dhe patjetër se ka mundi. Mirë po, në anën tjetër, nëse ne i tregomi, nëse jemi më fetar dhe pastaj tentojmë që, që në këtë rast, e cila është më pak fetare, ta detyrojmë ë në që në jetë më fetare, të jetë për kushtumën e Allahut, pa qenë bindur ajë. Nuk e arrin. Nuk e arrin mirë, po ndodh dhe më pas pastaj, pastaj problem. Ndërsa nëse gruaja është më fetare, e burri është më pak e, fetar, atëherë gruaja duhet gjithashtu të shujtoj të gjitha mundësitë, të gjitha rastët që i janë për me këshillu edhe me thirr burrin e saj es që të jetë më i përkushtum dhe më i nxjerrur ndaj Allahut, të larcuar, të bëj sabër, të bëjë durim ndaj ti edhe gjithashtu dhe gjithashtu edhe kjo të të rregoj se fetaria ose feja të cilën po e praktikon e ka bë kaq të mirë, kaq të sjellshme, kaq të butë, kaq të dorëshme. Allë këtë ta kët mesazh ta përçoj përmes sjelljes dhe përmes e moralit të mirë. Mirë, dikush kish më thon se a është e vërtet pra ose a mund të konkludojmë që fetaria ose njeriu me qenë fetar do të thotë është edhe lidhje bashkëshortore ka më të fortë ose fetarët a e kanë lidhjen bashkëshortore më të fortë e kanë ose duhet me pas. Nëse kanë fe tarit mirëfillt, nëse janë sinqertë në fe e tyre, patjetër se kanë mëqen edhe lidhja e tyre e ndosh dhe e kanë mëqen imune ndaj çdo sulmi të jashtëm. Pse? Sepse besimtari e din se do të ringjallët para Allahut. Do të del para Allahut dhe do të llogaritet për gjitha fjalët, për gjitha trajtimet, për gjitha sjelljet që i vënë ndaj bashurtës. E, e, kur e din këtë dhe kur është i bindur, kur i nështërot Allahot para prakesht, kur e kryin obligimin dhe Allahot, kërë shumë të lete ka me kry obligimin edhe ndaj bashurtës, Edhe e din që do të logaritet për këtë. Edhe për diçka që logaritet, ditën e gjykimit, a i përgaditet për te. Edhe e më të mirën. Edhe e përgaditet që logaria të i dalë mirën në ditën, në ditën e gjykimit, në ditën e logaris. E kështu që e, nuk ka mundësi një fetari mirë me i hynë hakë E, njerëzve në përgjithësi e lejmë njerëzve të afërt sikur është bashkëshorta e fëmijës dhe të ngjashëm. kështu që besimtari para se me llogarit e ka përpara, a e ka bashkëshortën, a e ka fëmijët, e llogarit para kujt ka më dal në botën tjetër. Dhe do të pyetet. Pastaj kur besimtari e ka këtë ndjenjë se ka mëu pyet për Allahut, më nuk çon pesh shumë tek ai sa sjellë të mirë gruaja apo nuk sjellat. A ka fjalor të mirë, a ka, ka fjalë të buta apo fjalë të egra, edhe pse, domethënë, secili kemi qef që me pas komunikim të mirë, të këndshëm, mirë po që piksonim e ka që si do të dalë unë në llogarin para Allahut lartësuar. Edhe gruaja besimtare kështu. Domethënë, edhe gruaja do të pyetet, do të llogaritet për hakun edhe obligimet që i ka ndaj burrit. E kështu që kjo nuk para se më shikoj burrin, se çfarë thot, si sillet, si e trajton, kjo e komendjen se si do të kaloj llogarinë para Allahut në ditën e gjykimit. Dhe pastaj, nëse të dy të kombinohen këtë formë, burri fetar dhe gruaja fetare, secili e ruhët e për mosmimin hak tjetrit, edhe mosmëmejt të bosh tjetrit, edhe mosmëshkil drejtat e tjere, tjetrit, në këtë formë pastaj ndërtohet një lidhje shëndosh, bashkërtore, një lidhje në të cilën mbi zotron bekimi dhe mshira Allahu të lartësuar dhe pastaj vetëm bereqet dhe vetëm të mira pritet prej kësaj lidhje bashkëtuar